Dobit e mjekrës me fakte shkencore. Mjekrën e kanë mbajtur të gjithë pejgamberët. Muslimanët mbajnë mjekër me urdhërin e Muhammedit alayhiselam dhe ne do t'i tregojmë dobit shëndetësore të mbajtjes së mjekrës nga hulumtimet shkencore. Mjekra parandalon kancerin në lëkurën e fytyrës. Sipas një studimi të Universitetit Southern Queensland, pjesa e fytyrës që mbulohet nga çimet e mjekrës është shumë më pak e rrezikuar nga rrezet ultraviolete të diellit krahasuar me pjesët tjera të fytyrës. Mjekra ofron 90-95% mbrojtje më shumë nga rrezet e diellit. Natyrisht, mbrojtja varet nga gjatësia e mjekrës. Atyre që kanë mjekër me qime të ralla, dermatologët u rekomandojnë të shfrytëzojnë kremra për mbrojtje nga rrezet ultraviolete të diellit. Mjekra zvoglon rrezikun nga astma. Tek meshkujt të cilët astma shfaqet nëpërmjet polenit ose pluhurit, mjekra mund t'i zvoglon simptomet e astmës. Qimet parandalojnë që në hund dhe në mushkëri të futet sasia e madhe e alergjenëve. Parandalon skuqjen e lëkurës. Shkaktari kryesor i infeksioneve bakteriologjike dhe skuqjes së lëkurës, respektivisht krijimit të puçrave, është roja. Krahas irritimit të lëkurës mund të vjenë edhe deri te rritja e qimeve përmbrenda ose folikulitisit. Mjekra parandalon plakjen e lëkurës. Mjekra e mban lëkurën më të re, sepse pamundëson tharjen e saj, pra ajo e mbron lëkurën nga era e cila e than atë, ndërsa lëkura bëhet më rezistuese ndaj dëmtimit të saj. Mjekra ndihmon kundër ftohjes. Mjekra e cila mbulon pjesën e fytit rrit temperaturën dhe mund të ndihmoj kundër ftohjes. Ajo nuk është gjë tjetër, pos edhe një shtresë mbrojtëse për fytin tuaj.